Gaat ze zich zetten vroeten voor dat met Bruno? Oei, Julia. Hoe zou je bruid is al op een Bruno? Wala is die zat op zijn die secretaris om serieus te doen. Oram succes, als je het hebt, zal ik maar de mensen niet moesten stress. Ze is sari. Mooi je weten. Relax. Potutna, Jesus. Potutna. Më fal, Juket. E po, unë e morë punu. Po e di, po emrin më fal. Gjida. Jo. Unë jam Sevdia. Sevdia. Po. Sevdia. Po, zonja Sevdia, hajde pas meja. Qikneja. Suksese. Më fal, zonjush, kam mundësi të abej një pytje? Po, urna. Unë kam qenë menagere, me një fabrikë të madhe. Dhe shpreha dëshiren që të kem mundësi të shoh cilësit e juaja të produkteve dhe mjetet e fabrikës. Isha kanë shumë e lumtur. Po, pa tjetër për pak, vjen të orientan dikush edhe bën vizitën e fabrikës. Edhe një pytje nëse ka mundësi. Por, no. A i e martu me? Jo, ala e reja në teze. Dhe i vjolla kinesa? Jo, ala. Ale, mashallah. Falem dhe heret.